Jolanda Duda është një pensioniste e cila për 5 vite ka luftuar me sëmundjen e kancerit të gjirit, derisa ja doli që ta mposhtë atë. Historia e saj mund të cilësohet si një sukses, ndonse për 5 vite u përball me sfida të mëdha shëndetësore. Mes lotësh, Jolanda Duda tregoi për Syri Televizion historinë e saj në luftën me kancerin e gjirit. Ajo tregon momentet e para të zbulimit të sëmundjes dhe dramën që përjetoi. Unë e kam sëmundjen time e kam kuptuar para 5 vjetës. Kisha një këputje, një debulez, një rënje floku. Edhe thosha se çfarë kam dhe më dhimbte shpatulla. Bëra grafin, vajta mbas 2 ditë që mora përgjigjen. Por sa e kapa kështu, duke shet vetë e pashe dhe u trëmba në fakt. Por fatmirësisht, diagnostikimi në kohë i sëmundjes u dha mundësi mjekëve të ndërhynin me operacion për të parandaluar për hapjen e tumorit. Para 5 vjetës në fakt ka qenë shumë rëmujnë tek onkologjiku. Mi bëm ato vizitat, nuk më pëlqeu ajo vizit e doktorit. Mora motrën në telefon. Ishin e djeni ato dhe më ndihni për çdo gjë. E diskutuan andej ku ishin edhe më than ti duhet futesh me një operim. Operacione keni bërë në Greqi? Jashtë, po, jashtë. Tu nuk e bëja dot se me atë gjendje që pash unë tek onkologjiku nuk mundet ta bëja dot. Desha u operova në privat pas. Nuk e kapja dot se që ta kapja të shtetin. Ajo u bën apel grave dhe vajzave për të mos neglizhuar asnjë simptom apo shenjë, e cila mund t'i çojë drejt zbulimit të kancerit të gjirit. Të gjitha grave u bën thirrje, mos ta lën kan skan ta bëj një vizit, sido që të jetë puna, duhet ta bëj një vizit. Le ta lën leckën duke larë në shtëpi ose duke mirë qepën, preshin. U kupton, prandaj u bën thirrje të gjitha nënave. Shkoni vizitoni mos e humbisni veten për një vizit. Kanceri i gjirit është një nga sëmundjet më të përhapura dhe vdekje prurëse për gratë dhe vajzat. Vitet e fundit, sipas mjekëve onkolog, është ulur mosha e diagnostikimit të kësaj sëmundje, ku tashmë janë zbuluar raste me kancer edhe tek vajzat deri në moshën 25 vjeçe. Por historia e Jolanda Duda jep shpresë, pasi diagnostikimi në kohë të hershme i sëmundjes mund të shpëtojë jetë.